Superiori apo luan javën 23 dhe skuadrat janë në lojë për objektivat e tyre. Renditja është e ngjeshur dhe tek ekipet e Kreut nuk e shikojnë si të lehtë garën për titullin. Tirana do të luajë me Teutën dhe trajneri Orges Shehi thotë se ndeshje pas ndeshje gara bëhet më e vështirë. Kampionati është një fazë, të gjitha skuadrat kanë objektiva, të gjitha skuadrat kërkojnë të marrin maksimumin dhe kjo bën çdo ndeshje akoma më të vështirë. Edhe në Shkodër kërkojnë titullin kampion. Kundështari i Radhës është Kastrioti. Mirëlosa thotë se të mendohet hapa sapi për objektivat. Publiku gjithmonë ka kërkesa kashineshme i fitu të gjitha meshit. Edhe futbolistat kanë kërkesa kashi vetës tyre që t'jenë akoma në luftë, qoftë për titullin, qoftë për Europën. Po ju kam thonë, unë shoh një herë Europën sepse kemi skuadra mbrapa të cilat e kanë objektiv Europën. Të dy takimet Tirana Teuta dhe Vllaznia Kastrioti do të nisin të shtunën në orën 17:00.